Fushata e qeverisë së vaksinuhut sipas VMRO do pëmënes kushton 300.000 euro. Dhe e njëjta, siç thonë, është një argument shtesë se Zaev dhe Filipçe janë të aftë vetëm për vjedhje. Prej kur ka filluar pandemia para rreth 2 vitesh, siç akuzon opozita, pushteti nuk ka bërë asgjë për pacientët, as për mjekët dhe as për sistemin shëndetësor. E vetmja që kanë bërë, siç thonë, është që numri i vdekjeve ka shkuar në 6.000. Tani më shumë se 9 muaj që ka filluar vaksinimi. Ata ofrojnë fushat gjoja për të nxitur qytetarët që të vaksinojnë. Le të kthejnë shikimin ka fqinjet dhe do e shohin si bëhet kjo. Por, atyre interesojnë provizionet që paratë të përfundojnë në përgjepa. Kjo fushat kushton 300.000 euro, gjoja fushat e Zaevit dhe Filipçes kundër koronavirusit. Në vend të ilaçeve kundër COVID-19, popullit i ofrojnë reklama. Imunizimi masiv sipas LSDM-s është mënyra e vetme për t'i dhënë fund pandemisë me koronavirusin. Bëjnë thirrje për ta ruajtur shëndetin publik, por edhe t'ju ndihmohet punonjësve shëndetësor dhe sistemit shëndetësor. Kërkojnë nga opozita që edhe ata të bëjnë thirrje për vaksinimin e qytetarëve. I bëjmë thirrje VMRO DPMNE-s dhe liderit të tyre Christian Mickovski, në vend që të bëjnë evaluim të fushatës, le të bëjnë thirrje që qytetarët të vaksinohen, në vend që të mbështesin protesta kundër vaksinimit, VMRO dhe Mickovski të pak të njerë të tregojnë përgjegjësi dhe t'i bëjnë thirrje antarëve të partisë dhe qytetarëve që të respektojnë masat për mbrojtje. Vetëm përmes vaksinimit masiv, siç thon ata, jeta mund të kthehet në normalitet.